Jemi drejt për drejt tani në rubrikën Opinion me zotin Fatos Lubonja në studio. Zoti Lubonja, përshëndetje, mirëseu gjeta. Për ta nisur bisedën me Kosovën, zoti Lubonja, shkon Kosova në zgjedhjet parakoshme pas vendimit nga gjykata kushtetuese. Brenda 40 ditëve Kosova do të jetë në zgjedhje. Në çfarë situate i zhvillon Kosova këto zgjedhje, si të duk kjo? Situatë interesante do thoja fjale për gjithshme që is përmbledh shumë gjëra, po më konkretisht do të kisha dashur të kisha më shumë informacion lidhur me një hipotezë që kam dëgjuar, tezë të hedhur nëpër media, sipas cilës gjykata kushtetuese nuk është se ka bërë detyrën e saj e pavarur, se gjykatë e pavarur, por në një moment caktuar për interesa të caktuara, disa thonë me telefon nga Haga, disa thonë për shkak të Haradinaj që kërkon të presidencën, ka marrë këtë vendim që mund ta merrte më përpara në favor të vetëvendosjes. A është e vërtet kjo apo jo? Ka rëndësi, mendoj unë, në një kuptim se neve pa dyshim bëjmë dhe krahasimet dhe flasim janë Kosova ka një gjykatë kushtetuese të pavarur, serioze, që merr vendime, apo jo? Dhe do të kisha dashur që ky të ishte një vendim i një gjykate kushtetuese të pavarur dhe nuk e dim sa e pavarur është dhe duke pasur të dyshim ngrihen pastaj ato pikpyetjet e tjera mbrapa. Për shembull, një pikpyetje është në qoftë se kjo është bërë në favor të palës që mendohet që e kontrollonte gjykatën kushtetuese që ishte PDK-ja, bëhet sepse ky rezultat zgjedhjes që mund bëhet tani mund të jetë më i favorshëm për PDK-n se sa një rezultat ku mundet të gjykata speciale të avancojë dhe dënojë apo jo. Do më ka shumë pikpyetje që ngrihen, po gjithsesi mendoj se po të qëndrojmë aty krahasimit me Shqipërinë, aty shohim një balancë forcash, të cilat mbajnë shumë më mirë në këmbë një lojë demokratike se sa këtu ku jemi ne që s'kemi domosdoshmë gjykata kushtetuese sa do që mund të jetë e panjsh, e anshme, më falni. Është më përsëri se asnjëherë nuk më thosh edhe në Amerikë thuhet që gjykata kushtetuese bëhet loja kush ta kapi, kush mos e kapi, po është ligj. Domethënë mendoj që gjë e parë që duhet thënë duke i nisur vetes son është një shembull për pozitiv për ne, për tu parë, për tu. Pastaj tjerat varet si do zhvillohet loja, se si do vi, kur ti do vi, me kë do bëj koalicion, me çfarë. Për momentin janë të gjithë të qetë paktën deklaratën. Pak do shohim si do po procedohet, sepse mund të jenë zgjedhje çuditshme për figurat që do të kenë ose jo të drejtën e kandidimit. Kemi Thaçin dhe Veselin, cilët janë në Hagë, nuk do jenë dot kandidatë. Po diskutohet shumë tani nëse vendimi i gjykatës kushtetuese përjashton dhe Albin Kurtin nga kandidimi si i dënuar. Po kemi dhe Vjosa Osmanin që është presidenten detyrë, do duket pak e çuditshme që të jetë dhe kandidate për deputete në zgjedhje në të njëjtin kohë që është presidente në detyrë. Do thonë janë disa figura nga më të votuarat e vetëm një viti më parë që mund përjashtohen nga kandidimi këtë herë. Ashtu është, e vërtet. Sigurisht rastet janë ndryshe, njëri ndryshe tjetri, lidhur me Kurtin, nga sa kam lexuar, ka opinione të kundërta, do ketë një betejë ligjore, është dënuar me kusht, është dënuar me një kod tjetër penal që domethënë të cilit duhet i referohemi dhe jo këtij të riu që kanë vendosur që e lejon, paktën ky është versioni i atyre që janë pro Kurtit. Ajo që thoni ju që ndron Vjosa Osmani presidente që duhet shpallë zgjedhjet, po me sa di unë ishte presidente apo është presidente në një afat 6 mujor të caktuar, se si të ta zgjidh, mund të bëj parti apo jo, se flitet që mund të bëj një parti tjetër me të cilën vetëvendosja është më e gatshme të bëj koalicion.
kurse ajo është vendosur të mos bëj koalicion kësaj here me LDK-n, e cila konsiderohet që e tradhtoi, dhe me PDK-n, atëherë mbetet përsëri rezultati që do jetë. Domthonë në këto raste me Kurtin jo pjesë kandidat, përsëri krijohet situata. Dhe këtu prap duhet të kuptojmë më mirë se cila është loja, ne jemi më jashtë. Ata që janë më brenda mund të jenë më të saktë për të bërë dallimin në këto hipotezat që ngrem ne. Për të bërë një krahasim, zoti Lubonja, për zhvillimet politike në Kosovë dhe zhvillimet politike në Shqipëri. Me gjitha këto që po kalon, po heq Kosova përsëri nuk është se ndihet shumë zhurma, apo le të themin thonë se kriza, krahasuar me Shqipërinë që nuk është se është në tilla situata, por zhurma është më e madhe. Çfarë ndodh në dyja rastet, nëse mund të krahasonim Shqipërinë me Kosovën? Po krahasimi që mendoj. Imagjinoni që kjo gjendje të ishte në Shqipëri, për shembull, nga ajo që po përjeton Kosova sot. Por nuk mund të ishte në Shqipëri, mendoj unë, sepse sipas mendimit tim aty funksionojnë pak më mirë ndarja e pushteteve, ashtu siç është, po ka ndarje pushtetesh dhe institucione të në një farë mënyrë, edhe kur u hoq Kurti pati një parlament që u mlodh, që debatoi, ishin pa dy parti, njëra ishte Aleate që u të roq dhe pa dhe ndërhyrje ndërkombëtare, kuptohemi. Do më thënë, problemi për mendimin tim shtrohet këtu. Pa dyshim Kosova në këtë moment është shumë më, po themi, demokratike se sa ne. Po, edhe ne kemi qenë më demokratik se sa që jemi në kohën e Fatos Nanës. Bile dhe Berishës 2, apo jo, kishim loj forcash. Është tesi e këtë thënë, që nuk janë më përpara, thjesht nuk kanë rëshkitur akoma ma dyrja të kërë. A do hecin ata më përpara, apo të rëshkasin të ne? Ku jemi ne, s'ka nevojë, shikoni atë lajmin që doli dje par dje për atë nipin e deputetit Raja, i cili... Dy nipa, nështë. Që kemi parë një histori, apo jo, që i doli kryeministrin mbrojtje, kryetari grupit parlamentar, i doli në gjithë politika në mbrojtje, than atë horrin atë policin që do të ndjekim këmba mbas këmbës atë policin i cili kishte hyrë. Dhe tani del, do më thonë, kapo i kokainës. Qartë shteti i kapur nga narkotrafiku, me në krye kryeministrin, sillet si band kriminale, për mendimin tim. Dhe dalin dhe thonë, pastaj zgjedhje dhe tregojnë, thonë. Mas mos protestoni fare, zgjedhje, dëgjova dje në një debat, ishte një Ervin Pushati, i thoshtë atyre zgjedhje, thonë. Dalin këta. Po të ketë kjo, mos bëj këshu protesta, kjo për doja të fshetë, a thoshtë. Të vinë zgjedhje, i thotë, poplit votoni se këta zvotojnë. Po si mund bërë zgjedhje ti pa gjykatë, kushtet, pa gjykata, pa prokurori, pra kur i ketë gjitha me vete. Dhe ky është problem, që është problem pastaj i PD-s që nuk e pash as të reagoj lidhur me këtë ngjarje, se kjo është shumë e rëndë, për mua shumë e rëndë, është provë kështu, direkte, si provat e Dibrës të kapur, dhe më shumë, që ka mund si ka dalë a i, ka dalë në mbrojtje, policin, po flasim për policin, një polici cili qëllon që tjetë më i ndershëm, më ndoshtë për lidhur me këtë çështje, denoncon, ka bërë dy denoncime, thoshte atia, vetë me e-maile, tha, dje, këndon e dëgjova, shefit të policis, Veliu, edhe asë është përgjigjur fare. Aji. Ma të qa shteti është kjo, kjo, ma të shikë. Mirë që na lënë këshu edhe të vegjetojmë këshu, këshu si e kanë të kapur këta gjitha, këndon. Sigurisht kanë hallë dhe fasadës, se ju bie fasada, edhe fasada mbanë diqka, po ama mbrapa fasadës është katastrofë. Kosova, besoj se i ka këto rreziqe, po nuk është ende në dorën e narkotrafikut. Pesimist do më thonë për një mundësi bras peshimesh me metoda demokratika. Kudion nuk kam besim, pastaj këtu mos harrojmë se nuk është problemi që
këta bolt kapin majorancën, se këtu kështu ka qenë historikisht, nuk është ashtu. Kap majorancën dhe sikur se ekziston pjesa tjetër. Pamërsisht se gjysma nuk votojnë. Gjysma ose një çik më pak, domun ti fiton çerekun me çerekun e pak. Po. Pak a shumë sillesh sikur ti jesh majorancë absolute duke ignoruar gjithçka. Ndo? Edhe në këtë kuptim optimizmi do të ishte sikur minimalja që është për të rifilluar, për të ristartuar një lloj pluralizmi, se këtu po zhduket edhe pluralizmi. Domthon në kohën e Edi Ramës që qeveriste me Ilir Metën, besoj se të gjithë bien dakord që është qeverisur shumë më mirë se sa që është qeverisur me Edi Ramën vetëm kur tha të marr tepsin, edhe pse kishte 1000 më katë Ilir Meta. Dhe në atë kohë ishte ndoshta, domthon përsëri. Ky është domthon pesimizmi im qëndron në këtë që me këto zgjedhje mundet që Edi Rama të arrijë që jo vetëm të kapi drejtësinë plotësisht siç e ka kapur, domthon që e ka kapur edhe institucionet dhe ekonominë, po ndoshta do të kemi një opozitë më dobët ose do të vendose opozitën që do vetë, edhe opozitën e zgjedh ai, kush është opozita e mirë, kush është e keqe me gjithë këto parti që janë krijuar që s'merren vesh, domthon. Se di, nuk e di, po optimist nuk mund të jesh. Zoti Lobonja, duke mbetur tek opozita, ju le të themi e tërhoqët një vërejtje për opozitën, për sa i takon në rastit të rraja që nuk reagoi sepse sipas jush është një rast i rënd. Por unë dua t'ju pyes në përgjithësi tani, si ka qenë performanca e opozitës përgjatë gjithë kësaj kohe? Le të themi për këtë pjesën më të fundit të pandemisë, problemet që kanë ngritur por edhe denoncimet që ka bërë. Personalisht do thoja shumë e qetë për të qenë e vërtetë. E keni dëgjuar edhe shumë shumë e bukur për të qenë e vërtetë. Në këtë rast shumë e qetë për të qenë e vërtetë. Në kuptimin se do kur flas të flas më shumë për PD-n se këtu më shumë vërtet presidenti i cili s'duhet për alarmin e demokracisë. Dhe gjithmonë ngrihet pikpyetja se çka ka ndryshuar nga koha kur thoshte që e duhet ikë e para, pyetja e parë. Çka ka ndryshuar nga koha kur thoshte që me Edi Ramës bën zgjedhje të lira? Çka ka ndryshuar konkretisht? Mund shoh që është më e kapur situata akoma se sa atëherë. Atëherë pse ka qiqet? Ndoshta sondazhet besimi në sondazhe. Por sondazhet nën kuptojnë zgjedhje të lira, ndërsa zgjedhje që s'bën të lira me Edi Ramën nuk përfillin sondazhet. Atëre ku qëndron kjo, mua duket qetësi në raport me alarmin që duhet që e vë dhe presidenti, se s'po themi vetëm ne që ndjejmë, no? Nuk kam ndonjë përgjigje për këtë. Po për shembull këtë mund ta bëja edhe vërejtje tjetër që njerëzit pyesin shumë, po këto protestat, si janë këto protestat, a ka dorë opozita, apo s'ka dorë opozita? Sigur, se po të ketë dorë opozita, është e infektuar. Sigur, s'quar, është e infektuar. Këtu ka një pjesë vërtetës, se njerëzit janë instrumentalizuar, popli është instrumentalizuar, kanë ardhur këta në pushtet, s'kan bërë gjë nga premtimet, e kanë përdorë poplin të dy palët. Dhe opozita, besoj se edhe në raport me këtë duhet të reflektojnë qik më shumë. Me këtë që pse s'quhet, jam aty dhe jam aty dhe i kam dhe unë njerëz të mi dhe po bëjmë këtë gjë. Pse s'quhet? Ë? Sepse s'kam besim. Po pse s'kan besim? Pikpyetjet rritullohen përsëri dhe duhet menduar që të ndërtojmë besim. Çfarë të bëj që të ndërtojmë më shumë besim? Në gjithë situatë që sfillon sot, po siç thatë ju ka i besim të humbur përgjatë viteve, për te merakull që ka një pjesë për demokracinë, për procesin demokratik ta zëm se nuk është shumica, e është një pakicë konsistente, po që s'përbën shumicën. Po tani dhe shumica do të duhet të shikoj një rezultat në një farë pike, apo jo, të paktën ekonomik, sepse ju si thoni që ajo e dorëzoj lirin, po për kohën e bukës. Për shumicën e poplit e keni fjallë. Ta zëm, Po, si ndodhë kjo, kur nëse nuk ka një rezultat, përsa mund të vazhdoj një vënd këshu
pa rezultate politike, po edhe pa në rezultat madh ekonomik. Ju doni të thoni që kur flitet për në i rast tjetër, po them kot Putini, Erdogani, po kanë si edhe në gjë ekonomike, me gjithë, do më thëmë për të bëjë një krasim, me gjithë se nga pikpamja e demokracisë nuk është demokraci, në këtë kuptim pyetjen, ne s'kemi asanën ekonomike. Po them që ka një minimum marrëveshje, sido qoftë. Po tani problemi i ekonomisë këtu është çik i ngatruar, sepse për mendimin tim është i ngatruar. Në që kuptim? Në kuptimin se pa dyshim që ne nuk kemi ndërtuar një ekonomi të qëndrushme, si që flitet, pa dyshim që këtu leku që qarkullon është lek që korrupton dhe prish moralisht shoqërinë, për mendimin tim, pra bën një dëm të madh njerëzor, edhe pse mund mbaj me bukë njerëz, gjithë këto kulla që janë këto, pastrim parash, trafikant që vinë e hynë. Në këtë kuptim, unë mendoj që ky është regjimi që kemi, sistemi ekonomik që kemi ne kryesisht. Ata që thonë që kemi agroturizëm, apo ku diun, kemi provojmë, më duke se ato janë minimala, s'ka asë një studim serios për atë, po ajo që ndjejmë, që jam asë ekonomistë, po edhe ekonomistët që kur shkruajnë, kur flasin gjithë për të ndërtimet, që janë jashtë bankave, janë me para të piste që qarkullojnë, kam lexuar shkrimet të disa revistave serioze që kemi ne këtu, është qartë asë kjo. Dhe duket... Dhe kjo lëviz, kjo është ekonomia vërtet dhe kjo lëviz. Kjo lëviz diçka dhe duket si kur të kjede i marveshje të heshur se opozita, për mendimin tim, një opozit që mendon për një tardhme, duhet të ndryshoj këtë sistem ekonomik në emër të një tardhme që nënkupton ama t'i kthesh njerëzit nga parcelat e kanabisit të parcelat me domate, me... që shiten, do më thënë, me krau i punës, do më thënë, mund tjetë paguet më lirë, sepse sfiton shumë, dhe kjo është një problemi matë, mendojmë që na kanë kryuar, na ka kryuar kjo klasë politike, kjo ekonomi kriminale, që pa dyshim, një dit do të kolapsoj. Por, këta janë papërgjeshëm, thotë, rri unë, mbretëroj unë, pas taj apre mua le delysh, thoshte një mbretë francesi, dikushën, bas me e le të bëtë qameti. Falem dhe